Fillon nga e para me Boni Sala. Dhe gjithçka të kërkoni në lutje, duke patur besim, do ta merrni. Natyrshëm njerëzit kërkojnë të zgjidhin problemet vet. Si fillim, bëjmë planet tona dhe më pas ja themi Perëndis dhe i kërkojmë të na ndihmojë të realizojmë ato plane. Shumë shpesh, zgjidhjet tona rezultojnë të mos jenë zgjidhjet e Zotit. Edhe të krishterët e hershëm luftuan me këto mendsi. Kur Pietri u burgos padrejtësisht, kisha e hershme u përball me problemin se si ta nxirrte palin nga burgu. Mund ta provonin të sulmonin burgun e ruajtur mirë me forcë. Mund të kishin bërë kërkesë për lirimin e Pietrit sipas të drejtave të tyre nëse do të ishin qytetar romak. Ose kisha mund të kishte ndjekur rrugën e paligjshme, duke u përpjekur të korruptonte Herodin. Por Perëndia nuk inkurajon kur fëmijët e ti të mashtrojnë ose të merren me korrupsion. Mund edhe të kishin protestuar jashtë burgut për të ndërgjegjësuar opinionin publik për burgosin e padrejtë të Pietrit. Në vend të kësaj, avokatët e Pietrit bën diçka në duke të palogjikshme. Ata u mblodhën për të lutur. Luka thot, por kisha i lutej me zell Perëndis për të. Ndoshta armiqtë e tyre i përqeshen. Megjithatë, lutja rezultoi shumë efektive. Perëndia i dëgjoi dhe u përgjigj lutjes së kishës dhe hapi në mënyrë dramatike dyert e burgut për ta liruar Pietrin natën. Edhe vetë ata që luteshin me zell u tronditën. Kur përballemi me probleme të vështira, është natyrshme të kërkojmë për zgjidhje. Por le të shkojmë së pari te Zoti. Zgjidhja e Zotit mund të jetë krejtësisht e ndryshme nga jotja. Lutja nuk është mosveprim, por një akt besimi. Mund të shkojmë për zgjidhje të problemeve tona, por kur mos e nënvlerësoni fuqinë e lutjes. Zoti nuk është i kufizuar siç jemi ne. Ndoqët një moment reflektimi nga Boni Sala. Fillon nga e para me Boni Sala.